Meriton me iki që është konkurenti i formatit Big Brother VIP 3 dhe mbështetja për të ka qenë e madhe. Jashtë ambienteve të shtëpisë dhe shumë prej miqve të tij kanë mbështetur banorët. Teksa së fundmi, nëpërmjet një postimi në Instastory, Don Gjoni ka postuar Meritonin teksa shkruan: "Go Meriton." Repartisi nga Drenica Don Gjoni, hapat e karrierës së tij filloi në studion e gazetarit Meriton Mekiqi. Reperi u bë i njohur nga freestyle-i tij, ku performoi në studion e gazetarit pas një kohe dyshja, shkëputi miqësinë duke i fshirë dhe fotot bashkë. Me sa duket tani kanë ndryshuar marrëdhëniet mes tyre. Para pak ditësh Don Gjoni në një koncert ishte shprehur se përshëndetje për Meriton Mekiqin, të dua vllau jem. Mos të ishe kanë ti, unë nuk do isha këtu, teksa shihet në prapaskenë dhe vet ai. Ndërkohë primin e kaluar, dhoma surprizave u kthye në studion e emisionit e Meritonit, ku i ftuar specialisht e baba i tij, Sami Mekiqi. Ai performoi me sharkin ndërsa Meritoni e shoqëroi. "Ishte nevojshme, jam shumë i lumtur dhe ju falenderoj," tha Meritoni. "Ky e ka për krajen ton si print, më duket më i miri. I urojm fitoren Meritonit. I përshëndes gjithë banorët, janë fantastik të gjithë," tha baba i Meritonit. Kjo surprizë ka prekur dhe banorin Julian Deda, gjithashtu i pyetur nga Ledioni se çfarë pëlqen më së shumti tek djali i tij gjatë qëndrimit në shtëpi. Baba i banorit u shpreh se qetësia është një ndër karakteristikat më pozitive që Meritoni ka dhe se gjithçka tjetër çfarë ndodh është në kuadër të lojës. Ndërkohë që Heidi dhe Romeo kanë kurorëzuar dashurinë e tyre brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri, me sa duket edhe familjarët e çiftit kanë nisur kontaktet mes tyre. Gjatë klipit promovues të programin Gabora Zemani, një ndër të ftuarit është edhe Donald Veshaj. Në një pjesë të videos, Donaldi shihet teksa telefonon live nënën e Heidit gjatë emisionit, ndërkohë që ka pranuar se ende nuk ka patur një kontakt me babain e Heidit. Me sa duket, marrëdhënia me vjerën e Romeos po shkon shumë mirë. "Me babain e Heidit nuk kam folur kurrë, por me nënën po," thot në video Donaldi. "Të përshëndes Bora, ju përshëndes të gjithëve," shprehet nëna e Heidit përmes telefonatës së saj. Mirëmbrëma edhe nga Krushi nga Italia, ndërhyn Ilirsa Qiri, i cili është gjithashtu i ftuar në emision. Gjithashtu çifti i shumë përfolur edhe shumë i dashur për publikun, Bora Zemani dhe Donald Veshaj, janë gjithmonë në qendër të vëmendjes. Nëpërmjet një video në rrjetin social Instagram, lajmi i bukur se ata do të bëhen prindër në një farë forme, duke se është konfirmuar, por gjithsesi na mbetet që ta zbulojmë në puntatën e të premtes me shumë të ftuar dhe surpriza. "Një lumturi kaq e madhe nuk mund të mbahet dot vetëm për vete," kështu është shpreh Bora, teksa prek barkun e saj dhe në një fragment tjetër të videos, Donaldi puth dorën. Debatet nuk kanë të ndalur në shtëpinë Big Brother VIP dhe së fundmi kanë qenë Juli dhe Meritoni, të cilët janë përplasur me njëri tjetrin. Debati mes dy banoreve ka agravuar në momentin që Juli ka përmendur Meritonit Ilnisën, duke sjellë një reagim mjaft të ashpër të banorit. "Mos ma përmend gruan mua, o idiot, o lafazan, o gojtrash, o i marr, o idiot. Mos ma përmend mua gruan, se pastaj do ta përmend dhun ty gruan, o vlla," u shpreh me tonë të ashpra Meritoni. Teksa Juli tha: "Gruaja jote ka qenë pjesë e kësaj shtëpie," ndërsa Meritoni shtoi: "Nuk e nevojë të përmendësh gruan, mos u bëj ignorant. Pse, o vëllaçko, pse bësh kaq debil?" Juli justifikoi diskutimin duke thënë se ka të drejtë të përmendi Elnisën, sepse ka qenë banore kësaj shtëpie dhe pjesë e spektaklit të Big Brother VIP. Ndërkohë, ish banore e Big Brother VIP, Ilnisa Golli ka qenë një nga banorët më të komentuara brenda shtëpisë. Ajo krijoi një lidhje moderatori nga Kosova Meriton Mekiqi dhe dyshja ishte një çift mjaft i përfolur, duke i dhënë mjaft dinamik shtëpisë. Së fundmi, ajo ka bërë dedikim për Meritonin në Instagramin e saj, duke dëshmuar edhe faktin se vazhdon dhe e përcjell nga larg, edhe pas daljes së saj nga formati. "Më mungon Meriton, të dua," shkroi Ilnisa në njërin prej postimeve të saj në Instastory.